Në kuadër të turit të takimeve për përgjedhjen e drejtuesve të rinj lokal të Partisë Socialiste në 61 bashki të vendit, kryeministri Edi Rama u ndal të shtu në Peshkopi. Ai shfrytëzoi këtë takim për të lënë porositë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, duke i kërkuar socialistëve që të përmbushin objektivin. Sipas tij, në 25 prill rezultati në këtë qark ishte i dobët dhe vuri ultimatum që në procesin e ardhshëm të merren 3 mandatet e humbura. Pra nuk e kemi arritur objektivin, është një nga paktat zona apo qarqe, ku ne nuk e arritëm objektivin tonë, se kur ju doni, nuk ka si gjë që ju pengon të realizoni objektivin. Po besoj që mësimet e nxjera do të na vlejnë gjithve dhe jam i bindur që jo vetëm në zgjedhjet e ardhshme vendore, ku ne patjetër duhet ta rikonfirmojmë kryetarin e bashkisë, por duhet të rimarim ato 3 mandatet tona që na takojnë në zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme. Duket se përmbushja e objektivit në këtë qark është një prioritet për kryeministrin Edi Rama, i cili u foli strukturave me gjuhën e përgjimeve të dosjes 184 të vjedhjes së votave në Dibër, ku linte të njëjtën porosi. Ama, si duket? Po mirë, këtë prishmërit jemi. E ke realizu objektivin të? Them që po. Dërsa sa i takon drejtuesve të rinjve të orë, shefi i qeverisë kërkoi përfshirjen e të rinjve dhe barazi gjinore në këtë proces.